Onde qui é pas verdes, pas jamas, pouc vim, dit ere. Onde por nana nuk është më për qar, diku mitralozi, troket, trak e trak. Diçka në përmend, ati shpejt i erdh, u hodh drejt nga porta, kuptoj e u zverd. Në dorë revolverin, në rrugën e shkret, vrapoj në arsirë kudo në qytet. Honën, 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 ku je? Ja zbardhin bimure, sa trakta atje. Vrapon, po nuk duke që kundi ajo, ndalj, ndihet të këtuk. Vrapo shpejt, vrapo, në agim afër pyllit, në antë një përroj, pas drurve aj umbështet e vajtoj, që birit të flinte i qetë gjerë në agim, mes nata për nënën, s'do t'ket mbarim.